Po çka kjo i ka leme kështu? Sheqer që gjeta në më. A për mjetit? Qysh je? Mirë, qysh jeti? A je shnosh? Mirë. Në më shka jeni, jo? Mirë, mirë, qysh jeti? A fitum, bre? A, kush ashtu? Na Vetëvendosja. A pse ti me Vetëvendosjen? A, që s'peshe, ha? Qëre, qëre, lubin, miri, qëre, qëre. Lubin. E për shka ashtu? A, ishala. Qysh morin këtë kohë ti në këtë moshë? Ishala s'na shkon poshtë, se në fitu, PDK-ja vaj halli për to. Ha, Po, po, në ende. pse? Çka me Vetëvendosjen po të lidhet kjo? A, po thojnë, pa paguj ke fëmi me pas. Që? Po, pasha Zotin. Ti, po, a i tha vjehrra ti pagujmë? Vallë, nuk shtatzona kush ish, bre. A mund është të dy, atë dhe shtatzona dhe vjehrrë ti? Dy bine që kam në em. Që? As renet që kom pas, pasha Zotin. Po, në këtë moshë, sa... Në vite 70, e më kom shtatzon për Për herë parë. Të funit. Të funit. A, ku ku mihri. Ku kush ka pa heq shej shala. Si e di që shem zgjanu për mas. E qysh ndodhi kjo? Si me ko gëlldyshi prish tropi mu ka bo. E qysh ndodhi kjo? A, që është të i lyp të i ngoka i shive për mas në imë. A të i ngoka i shive? A jo dhe në ka kë Albini dhe harmoni në familje më e. Allah ile. Vallahi, Sa po. natën plaku ma mirë, a? Që 15 vjetë s'kom flet me burrë. Ha, ku flejka? Unë ajnë po dromën e naltë. Ha! Si tha po paguhet, si o bake në im tetë, se hatjon e përmas. Atina. Ka dole të jatë zivlu kumpe në rega. Doshti e s'doshti. Doshti s'doshti. Hajt, hajt, të e lutë, të e lutë që. Hajt, koshti, sholla. Për hajri, sholla. A po më regjistran dikon? A? A po më regjistran dikon? Me të regjistru? Po. Ku me të regjistru? Më për me marrë fmi, dy i kam bineq. A po, a? Pasha Zotin po. Vallaj Mihris nuk prej mushet menja. Po një mes për s'pi groh, mëre që qani rije. Pi groh, pi grohim ka pak po, a dim. Po, jo ka pak, fort të dushti, fort. A fort të dushti? Fort të dushti. E. Ka bënja bërë ki lubin. Se të ka dalë që të musteqja pak. A dule. A po. O, gra, jo, da im se po të paguj ke pasha Zotin. A po, a? Banja bërë ki Ani, a i shku, a i regjistru atje, a qa ke boa? 400 gra veç nga gadime të madhe. Me gadime këtë gjithë Kanë ba, po. Allah ile. Në ribor të madhe 50 gra. Ha, ha. Kur s'pa shkan punë, pa u shtel më hesh. A po mund është me u fut bile atje shkru jo, edhe vjehrr, edhe shtatzon, të dyjat. Të dyjat pa moj me të pasha Zotin. Po. Dobraj të madhe krejt shtatzona. Valla pa punohet anë ja, pa, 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 pa. A të mra me të së pa punohet. Pasha Zotin. Po, po mi ri, pasha Zotin. Mi grohi këm groh po po tutna. Pi kujna? Po tutna s'më kam i qindru. Dy i kam e. Nuk jam e reja në më. E pse dy ka 500 për llogarita? Pasha Zotin, në do me të kallzu diçka se po m'vje more. Ha. Nuk jam shtatzon hiq, Çka e ka thu? se s'kam burr hiq. Që tesha kom shtin thash me spehan. Kush ashtu pe? Albini po spehan. Albini se hangër, a? Kjo, po marrja e Zotit, po ne pas ke marrë ty. E çka e ardhë, pra? Me ma gjetë një burr. Me ta gjetë një burr? Marova pasha Zotin të i një kojshi. Sa vjetë 70 e sa? 76. 76. 76 vjet kojshive të ju nga për mas. Ko E që se pa të emnin ti? Zarife. Ja s'guxoj ashtu. Zarife ka emnin po. A, po, a? Marova të i një plesht për mas. Ha, Ma gjoni burrë se po du me metë shtatzon në shtanaj dinar paguhet. a di qysh, a? Pasha Zotin. A ta në jeta shkoj me mashtrime, moj kaleme. Si kalemi, si kalemja, veç me mashtrime. A, pa ta boni test nuk mujna. Hajde, Veç hajde, pak të po. provoj, se s'di më duket Na e kam... shta s'është i ronë në emër. A, jo, nuk është i ronë, është shumë mi lehtë. Qyre, Po, kjo. Ko, ko, kjo është një gjilpon, Po, qyre mirë, po, që kë ki penin, ha? nëse e shtin penin në gjilpon, na ta gjojna burrin se i plotëson kushtet. Po, kjo ka ka punë e lehtë. E, punë e lehtë, po, Qështu po matë ka hesapi, a? po qashtu. Po na shta pesëve s'jam mirë se knej po, ne? A, po? A, nash, Hini, aha, jo la s'pja që lokun. terbës po Ha? shohë revu. Hajt. Aha. Kollaj nati po vjen. Pse, a e ke qillu tjera hera? Qysh jam, re? A se qysh, a që është rrë. Hiq drejt. U, kanopin e përbirejsha. Shkall. Ha? Valla, mos- Ja, la, He. ja, kër. Ja, si e kërkon. Pasha Zotin, ma ke lokit birën e ngushtë. Allah, sa të do të qillu? Ja, vëllaj, na e me qëllim ma ke bo. Jo, s'ta kom po me qëllim, Që po... të së në shtin as ti. Jo, Ja, ty, be. Që, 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 na testojmë. Ha, bër mi hria, po më duket. Është e ngushtë pak bre mikqëre. E ta kqyrim a po i plotëson kushtet Miria. Po, jo, s'besoj se është e vogël ane. Se s'provove edhe pak nashta e kishe shti. Ja, po, valla ja qëllove. Ho! Ha! Pasha zotin e shti. Pasha zotin duja. A, a pe sheh testi qysh jepet? Pe ta përbiraj të zhapinin për bire gjilponë. Pasha zotin e nduja halo peshtika penin gjilponë. E, e, qështu, bir ma ko? A unë ti që... A pe sheh që... Vallahi peshti, selam. Jo, s'munesh. Ku, ku për Hajde, hajde, ma që tu ki drit pak ma të mirë. Mu do ke ngushtë bërë për mirin, ka ka ku e gjanë. Ha? Vallahi peshti, nuk e lone. Vallahi, Vallahi shtrejo për to ke krejt provo ty ti, të kishti. kaleme qysh dush se jo. Shka bone miri bre? A, a, a me thonë dada kaleme, a inxha kaleme? Qysh dush, edhe s'po hene. Jo, Allah, jo. Pejin dush me lag pak, lag e pejin. A të lagë në se kam. A ja pa lagë e shtina, po rrëtë të përti. Llogarit e tash. Po hupi gjilpona Ja, dhe rem. ja, ja, d- hupi, s'hupi, po s'po mundesh me shti. Po Ja, i hupi, valla, i hupi. Ku? A hup, Kua? dikon është. Qyr mëre? Ku e gjove? Miri, Ha? ruj që të kom se për të therën. Ha? Që të ke bre në em? Ku ke? Që të dikon... Hajt, hajt se e ke pështjell ti për veç masi s'po mundesh me gjetë. Oh, Ah, e gjeta. Ha? Në bështë. Allah, ku ti Ah, tash ka marrë në qofë. Au, ku ku në em? Bire, bire kom. Bjere, nuk mundesh ti. Të nga tjeta. O, të nga tjeta. Je mirë, që Mirë, si je ti? Valloj që mirë. A po lodhesh? Pa po e ka pak. Që Je që mirë, je fisnike, mirë, që je. Valloj e morë ne me lip një nuse. Që? Po, se pa Edhe ti ku paguaj. mora? Po, valloj e E më... pse ti? Po, pos me morë pare të nejt. Në shta jetë shtatë gjemre të une. E morëm ne pare mërkuja në unën. Shka po thet se s'peni? Po thet, ë, po lyp gru. Edhe unë po lypi burrë. E, mirë, po, boll. ke këmi- Po ke këmi marr, datit, bre. Ke qillun dakik. E, ba, kam nga fokun e valloj. Veç dush edhe ty do të me ta boni provë. Se e kry me këto. Ba, prova s'ko gojle, me i kalajo ne. Le bre ke se s'pa baj ke ke pro. Ha? Veç më shkëshere. Ne, bre, ku një, kalej, shaka me Jo, bo. jo, që të provë dojna me bon. Po? Qyre gjilponën, penin, Po? ku e ki, në mu ish me shtin Me shtin Atëhere, mirë. që ta kena gjetë, që tu e kena Nëse e dadën kam kaleme, inxhën motivin, kaleme, motivin e Ah, kam të madh heq nëse me më gjatë suksese. hajt, Ha, që hini. Hini. Ja, qibe. Hini në. ja, Po ka nuk me keqë. ja, valla, ja, Hini, hini. Hiq A, më hini me suksese ne, ka ne, hini. ja, madri. ja, ku marrë si një hiq, valla. Vallaj ka hini duke. A ka, ja, valla, ja. Hiq më Kërë suksese. të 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 Ja, ja, nëse me fillua. Ko ka ti për e ngurë. A hi, a hi në im duket, a hi. Bashku të vim njeri, nuk mund me shtinja. Ha, Po Ora, ma mas- me qashtu pa, pa, pa kitë Që shtë bre në im pigrohëm pa gjilpona, Po pa... ba ma pa kitë punë. A, po një grati? Që shpelloj pu. Le gjilpona, mere... ama, ama këto, ama, a, a më një grati? Qysh jam e po... Ama më një grati. Po që gjeva në ujë, se ulla hece. Për, për hajri u koftë, grati. Gjilpona neve s'pëna vyke, je pe që asaj që peshnike penin. Hajde na për marago. Hajde për fisnike, Që ku t'jena foka? A, Hajde, Hajde, ta, ta, ta. hajde për hajri u qoftë. Po ka pa marak më gjeva. Mas një vjetë e rrijo në e Hane.